Përmes një letre dërguar të njëjtën Komisionit Evropian, 15 shtete të BE-s kanë kërkuar shpërsimin e politikës azilit të bllokut, përfshi transferimin drejt vendeve të treta të migrantëve pa dokumente, mes të cilëve edhe ata që shpëtohen në det, siç është rasti marrëveshjes së Italisë me Shqipërinë. Në letrën e tyre grupi 15 shteteve që përfshin Italinë, Greqinë, Austrinë, Bullgarinë, Kiprin, Republikën Çeke, Finlandën, Estoninë, Letoninë, Lituaninë, Maltën, Holandën, Poloninë dhe Rumaninë, i kërkon organit ekzekutiv të BE-s të propozojë mënyra dhe zgjidhje të reja për të parandaluar migracionin e palishëm drejt Evropës, si dhe që të ashpërsojnë rregullat e paktit të miratuar së fundmi për azilin, i cili parashikon një proces më të shpejtë vettingu të migrantëve pa dokumente, ngritjen e qendrave të reja kufitare të ndalimit të migrantëve, si dhe deportim më të shpejtë të atyre që ju është refuzuar kërkesa për azil. Në letrën e tyre 15 shtetet propozuan mekanizma që synojnë gjurmimin dhe në rast rreziku shpëtimin e migrantëve në det dhe dërgimin e tyre në vend të paracaktuar në një shtet partner jo antar të bllokut, ku mund të gjenden zgjidhje afatgjata për ata migrant. Si shembull, në letër citohet marrëveshja që Italia ka nënshkruar me Shqipërinë, nën të cilën Roma mund të dërgojë mira azil kërkues të shpëtuar nga ujërat italiane në kampe të ngritura në vendin tonë, ndërkohë që kërkesat e tyre për azil janë në proces përpunimi.